ekspozite etnografike ishte që për ndër të ditës së çlirimit të qytetit të Vushtrisë të dalëm me një ekspozite etnografike të përgatitur nga Muzeu Historik Etnografik që qëndron në qendrën e kulturës Hasan Prishtina. Këtu kryesisht prezentohen veshje anë nga ceramika, anë nga metali, gjithçka do të thotë nga e kaluara, nga trashëgimia jonë me atë çka populli punoi. Eksponatet që po ishin janë pothuajse të gjitha të dhuruara nga qytetarët e këtij vendi. Por unë i ftoj prapa ata, të cilët kanë posedojnë kësi lloj eksponatesh e janë që bashku të pasurojnë muzeun ton, Muzeun Historik Etnografik qytetit të Lashtë, pasi që muzeu është i gjithëve, është i yni. Prandaj, edhe njëherë ju ftoj që të vini ta vizitoni, por edhe të kontriboni me eksponatet të cilat i posedoni në shtëpijat e juaja.